Dgjë, kryeministri unë pretendon që është kryetari i Partisë Socialiste, po shpesh fjalimet e tija duken sikur është kryetari i regjencës Mehdi Frashit, do njerë. Jo vetëm ai, po edhe këshilltarët e tij kanë lavdëruar Quisling me nazifashizmin që nga Mustafa Kruja, Gjergj Fishta, Anton Harapi e tjerë. Por për punën e imitatit mendoj që, domethënë, them që u bë gjë e mirë që u sollën estrat e imitatit në Shqipëri. Dhe për ne si shqiptar, imitat Frashëri është një nga ata iluministët që dizajnuan idenë e shqiptarisë. Duke qenë djali Abdyl Frashërit, nipi Samiut dhe Inaimit, i këtyre frank masonëve të ndritur. Kanë qenë mason apo ta ka qevi të thuash, janë mason? Kanë qenë mason. Biles klubi Selanikut që të qaju për sulmon, shoqërit bashkimi që u themeluan ishin... Po që dhe Edi Rama është mason? Mos kanë dhe një qasje masonike kjo punë? Helbete. Se faktikisht është që të gjithë këta kanë qenë mason të lojës Orientit Madhë. Dhe njerës si Mitati, si Abdyli, si Samiu, biles po të alizujmë Shqipëria që ka qënë qështë është do të bëhet, Samiu përdor në fund të imaginatës të ti se si do të bëhet Shqipëria, thot, Shqiptarët e vërtetët duhet jenë vlezër, thot, si Bektashit, thot, apo Frank Masonët. Dhe duhet dalë të Mitati. Mitati për mua është një nga figurat më interesante në procesin shkencor, por edhe politik të konformimit në Shqipëria. Është një person që ka jetuar ndërmjet dy qytetrimeve. Është një person që në punë shkruante arabisht, kurse pas pune shkruante me alfabetin e Stambollit. Ka qenë një person që pak të tranzicionin e Shqipërisë nga një provincë turke në një shtetë të pamvarur. Dhe unë, për shembull, gjatë studimeve të mija të doktoraturës, ku jam marrë me procesin nga Otoman në Shqiptar, jam mahnitur me Mitatin. Mitati ka një shkrim fantastik të quajtur problemet e Shqipërisë pas independencës. Falë, kjo e detyroj ndoshta qasja e kryeministrit ndaj njerëzve të artit, e detyroj që të marri parasysh edhe kosto, por ti më shoj kësaj jane në krahasim me atë që ka bërë Mitati në luftën e dytë botërore. Nuk e di atë, do më thëmë kush e ka shtyrë kryeministin, po duhet them që, do më thëmë, për mua Mitati është një personalitet që pa marë parasysh akuzat që hidhen për kuislingizëm, në qofë se s'ka qenë Mitati, Mehdiu, kushëriri ti, ishte kryeministri i qeverisë naziste në Shqipëri. Kryetari i regjencës. Pa marë parasysh se si këta njërës gabuan, ndoshta në momentet të caktuara politikisht, nga ana intelektuale, për mua Mitati është një gjeni, edhe Mehdiu Frashëri. Por Mitati, do më thënë, të kjo shkrimi problemet e Shqipërisë independente, a i ka një paragraf fantastik, e ka bërë në 1917, në që fësës jam gabim, ku thotë në 12-13, kur Evropa në edha Shqipërinë, se a këta nuk ishën të përgatitur për një shtetë shqiptar, u përballën me dilemën e madhe se si një mori fisesh të shpërndara, do t'i bashkonim dhe do t'i bënim kombë. Dhe në qofë se pas, për mendimin tim, pas Sami Frashit, kanë do një intelektual të thellë në Shqipëri, sidomos në kohën ndërmjet dy luftrave, por edhe në kohën e Gjon Turkizmit, sepse duhet përmëndim diçka që Mitat Frashëri ka qënë Gjon Turk. Gjon Turkizmi nuk lindi si keqë, lindi si një lëvizje që donë të të reformonte perandorin. Një lëvizje që donë të modernizonte perandorin dhe donë të turqizonte popujt e saj. Por edhe kjo, donë të nga milet i kalon të në kombe. Dhe edhe konflikti që Çajubi ka patur me, ne jemi rritur në kohën e komunizmi duke para të komedinë e doktor Adhamudhit, ku flitet për klubin e Selanikut, tregoni një farë përplasje ndërmjet nacionalistëve të cilët ishin militantë dhe donin pa tjetër ndarje nga Turqia, dhe personave e si Mitati që ishin Gjon Turq.